ëndër nuk do shikoj që të bëj evazion fiskal. E dyta, keni parasysh që njësoj si çdo degë tjetër e ekonomisë, edhe ju do të përfitoni nga disa masa tjera shtesë të planit ton fiskal ekonomik, që është taksa 69%, është ulja sigurimeve nga 24.5 në 18%, dhe ulja e çmimit të karburantit që do të visi rezultat i eliminimit të 240 lek për liter, është taksa shtes prej vitit 2014, unë e quaj taksa Rama, po mos merim mire the, mos merim me të shkurën shojmë nga ardhme, 240 lek për liter karburanti taks që do të eliminohet, pra tre hapa të cilat do të ndihmojnë drejt për drejt në strukturën e kostos ekonomisë në tërsi dhe pa diskutim do të kenë një efekt drejt për drejt edhe tek turizmi në veçantë. Përshëndetje kryetar. Ne jemi shumë kënaqur realisht nga programi që ofron Partia Demokratike. Sidomos mësimi taksës turizëm për 6% i të vëshës. Ne në fakt kemi kërkuar shpesh herë, kemi pas shumë probleme për plasje me qeverinë për këtë pjesë. Dhe unë në qitë takime që kam pas, kam thonë që spaku minimumi të arrim 10%. Në fakt u bevasova kur adi që isha bashkë me ju, kur mora vesh që du ishte 6%, pra dhe ishte njësuar me hotelet, sepse edhe vetë hotelet kam pas mjaft probleme përsa i përket ndarjes saj takse. Për shembull, Vasili, që është pronari i Djamës, bile kam pas që është dhe miku im, disa herë debate që sepse ky gjithmonë ka fut 20% edhe akomodimit. Ky punon me turist huaj nordik që sjellin ne. Mirë po, dhe i thosha pse i thosha spaku të përfitosh atë fashë, atë pjesë, thosh shumë e vështirë ta ndash restorantin nga pjesa e akomodimit dhe po kështu ka pas, domethënë, përplasje të tilla pastaj me tatimorë, të cilët vinin duke bërë atë presionin e vazhdueshëm edhe në mesverës, kur këta gjithë bregdeti ishe me turist huj. Kanë arrit dera sa kanë heqë shëzlonet e në kanë ngrit jerëzit nga plajë, sa në duke bërë një figurë të shumë të keqe. Turizm është i mash. Pra, nuk është ashtë i letë sa më ta mendoj dikur që, o, se turizmi është i thjeshtë. Turizmi është produkt komoditeti. Jerëzit vinë për qef. Dhe për desa vinë për qef, normalisht ata japin për shtypet e tyre, japin review të e tyre. Dhe në qofë saj nuk gje atë pritshmërinë, normalisht nuk vjen më vitin tjetër. Në gjithë kompaninë që ne kemi, partner ndërkombëtar që janë koçat johur, si Rebe Group, Apollo, Der Turistik e tjerë që janë në Shqipëri, aktualisht, që ka futë Shqipëri në kalendarin e tyre, dhe kjo është gjë e madhe, të gjithë turistët, pas i largohen nga pushimet, ka një formular që në plëtsojnë dhe japin për shtypje e tyre. Por për shtypje nuk japin vetëm se si ishte dhoma, si ishte hoteli. Për shtypje të thonë që nga shërbimi, nga kultura shërbimit, nga ambjente për rreth, nga infrastruktura, në përgjithësi dhe më thonë, është i gjithë eksperiencë e tyre këtu. Dhe kjo pasaj bëndat e vlerësimin në fund që vlerësohet me notën kaqa për kaqa kaqa. Po këshu, i favori madhë për ne është edhe taksa e 6.9% nga e cili realisht, po ta përkëthim në shifra, në më thonë ekonomike, është një para goxha e konsiderush që ngellet në gjepat tonë. Sepse në fund fundit, në gjithë do të mendojmë për atë që fitojmë vetë, se jemi në kohën e kapitalizmit, se jemi në kohën e socializmit, kur mendonim vetëm për atë dhejën. Sot mendojmë edhe për bugjetin tonë, për xhepin tonë, për familje tonë. Dhe në qovë se një biznes i bi tjetë 6% më pak, të atim fitimi, i cili këj 6% shkon në bugjetin e kompanive ose në gjepat e vetë bizneseve. Përveç kësajt, ju tha që do kemi edhe zbritjen e karburantit. Në fakt, për koincidencë, unë nesër do ikim në Maqedoni, kemi takim punë dhe kam makinën, por gjysmë më the, do e ruaj ashtu them, çka ta mush Maqedonisë, është jo vetëm për mulir, se hajt nuk po e konsiderojmë. Por se cilësia më natë, kjo është problemi, cilësia natës më mirë. Pra kjo është gjë shumë e mirë, duhet sepse kjo ndikon përsëri në xhepat tonë. Dhe pastaj siç ju e përmendët, turizmi, edhe unë dhe shpreja pak më parë, është shumë i detajist. Normalisht, duhet punojmë për të arritë standartit, sepse standartit në të qenë shumë të rëndësishme. Dhe standartit vinë nga, duke filluar nga kultura e shërbimit, nga politikat, nga incentivat. Pra, ne keme arritë të zgjasim sezonin me turistët e huajt nordik, turistët gjerman. Por problemi është se këta jenë pjesë e turizmit të organizuar.
Dhe turizmi organizuar në Shqipëri është 8% deri në 10%. Pra, domethënë ne duhet të vendosim kritere dhe incentiva në mënyrë që të bëjmë që turistët e huaj të vinë në Shqipëri dhe të kenë dëshirë që ndërsa më qartë. Kjo ndodh siç ndodh edhe në disa vende që duke filluar Turqia japin incentiv, japin subvencione. Japin subvencione kooperatorëve ndërkombëtar në bashkëpunim me vendorë shqiptar pa diskutim. Japin subvencione në mënyrë që ti stimulojnë ata që të sjellin sa më shumë përveç numrit të madh turistëve, por edhe të kozgjatjen që për të përfituar nga këta subvencione. Shtetet ndryshme japin subvencione goxha të mëdha, ne nuk themi të fillojmë si Maqedonia që ka nga 25 dhe 65 euro sipas komësive, por të fillojmë qoftë edhe me 5 euro për minimumi 300 qendrim, e cila do të ishte një shtysë e madhe për operatorët ndërkombëtar që janë goxha emra të mëdhej që kanë dhe operojnë në Shqipëri. Nuk po them që fillim ndoshta, sepse kuptohet në primar është te kalimi i situatës së pandemisë. Por në një të ardhme të shikëm të si politik stimuluse për turizmin. Faleminderit edhe juroj suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit për mbështetjen që na keni dhënë si shoqat rreth parë në dialogun e hapur që kemi patur. Problemet nuk korrigjohen pa i njohur apo duke i mohuar ekzistencën e tyre. Duhet t'ju them që në një dialog prej më shumë se 2 vitesh që kemi për këtë çështje, edhe para pandemisë, ja kemi dalë të konstatojmë fakti dialogu, fakti debatit hapur dhe të sinqert, problemet reale mbi të cilat pastaj kemi ndërtuar edhe zgjidhjet që ju prezantojmë këto ditë. Prandaj them që gjëja e parë që një qeveri duhet bëjë është dëgjoj problemet, mos të iki problemeve. Shpesh herë edhe kur është shkaktare apo bashkaktare problemeve, ose sepse ka vepruar gabim, ose pse nuk ka vepruar për t'i shmangur ato. Kështu që në këtë kuptim, gjeneza e këtij programi Mirëfill, që ka marrë 2 vjet për të marrë formën që ka sot, është transparenca, është sinqeriteti, është dialogu me operatorët, me grupet e interesit, me biznesin, me sipërmarrjen. Dhe në këtë frym e vlerësoj dhe aspektin e fundit me cilin e mbyllët fjalën tuaj. Ne nuk dojmë në gjendje subvencionojmë vitin tonë të parë. Por të jeni të sigurt që subvencionimi, si që përdor Maqedonia e Veriut, mos flasim për Turqin e për vendet e tjera, është pa diskutim një politikë e cilë është diskutuar në grupin tonë të punës, të ekspertëve, të brëndshëm, dhe në grupin e madhë, që janë mbi 40 ekspertë pjesëmarrës në hartimin e platformës që kemi hartuar për turizmin, pa diskutim që do të jetë një mas e cila, një mas do të thënë, do të jetë një politik e cila do të mbahet parasysh në të ardhmen. Synimi kryesor i kësaj politike nuk është thjesht japim 5 lek apo 5 euro për të cilë një turist më shumë, por të investojmë 5 për të marrë 50, duke siguruar të qëndrushmëri të besnikrinë e turistit që i thonë, në industrinë tuaj, do të thonë, fillon e lidhet me një vend, lidhet me ushqimin, me shërbimin, me natyrën, me kulturën, pikrisht. Jemi të vetëdijshëm për këtë. Mendojmë se hapat e parë, dhe ju falenderoj për vlerësimin që i bëni qoftë si sektor turistik, po të njëjtin vlerësim ka pas si përmarja me këdo që kanë fol, hapat e parë do të sjellin një çlirim. Do t'ju lirojmë pak lakun në fytë. Në më thënë, rënja nga 15 në 9% e tatim fitimit, ulja me 220 lek e çmimit karburantit, ulja në 18% e sigurime shoqërore, do t'jen një farë lehtësimi. Unë bëse do t'jen lehtësim i mirë. Diçka që nuk e kemi detajuar, sepse edhe koha e prezantimit programit në televizion, aq është. Një vëmendje jashtëzakonisht madhe i kemi dhënë trajnimit, me që përmendët trajnimit. Dhe jemi në partneritet tashmë, jo thjesht në diskutime, jemi në partneritet, do duhet ju a theksoj këtu, në këto momente, parë dhe akoma 25 prilli, me disa nga institucionet më prestigjioze të Europës, të cilat kanë garantuar skema trajnimi. Këtu në Shqipëri,
fizikisht dhe online, në veçanti në sektorin e turizmit. Të bëhet fjalë për institucione me përvojë mbi 100 vjeçare në këtë drejtim. Aktualisht që flasim, po përgatisim për dy javët e ardhshme një format bashkëbisedimi me autoritetet e Bashkimit Evropian. Po flas tani në këtë moment, ku të mundsojmë që një pjesë të ndihmës që Bashkimi Evropian ndan për vendet kandidate ta kanalizojmë pikrisht në këto skema. Ku të jemi në gjendje që pa nxjerr paratë e taksa paguzve të buxhetit dhe pa nxjerr paratë e sektorit nga xhepi, të mund të financojmë skema trajnimi profesional jashtëzakonisht cilësore, por dhe mjaftueshëm masive, pra për të dhënë mundësinë sa më shumë kryesisht të rinjve që të fillojnë të trajnohen apo të riaftësohen. Sepse, siç e tha dhe vetë, kjo vazhdon të mbetet një nga pikat, le ta themi hapur, të dopta, kur ne kemi nevojë, ju keni nevojë për mbështetje në mënyrë që të përmirësojmë në veçanti cilësinë e shërbimit. Si është menduar në investimet e reja në turizm, duke marrë shkak, qoftë nga vetja ime që jam duke bërë një investim të tillë në ditë vështira, por duke marrë shkak dhe se si, le të themi, vendet fqinje trajtojnë investimet e reja në turizm. A është menduar në një lehtësi fiskale për një periudhë të caktuar në periudhën e investimit? Flas nga momenti investimi deri në momentin që biznesi hap derën për klientë. Se kjo është pjesa më e vështirë, që duhet të pagush taksat, duhet të pagush gjitha detyrime, duke thua që nga të gjitha detyrime për i përmbledh, dhe ndërkohë edhe në investim. Plani parashikon mbështetje financiare në të gjitha investimet, për gjitha investimet e reja në turizëm, me theks të veçantë, me stimuj financiar për mbështetjen e sipërmarrjeve të tipologjive të reja, si që janë turizmi kurativ, ekoturizmi, rivitalizimi destinacioneve të trashëgimisë kulturore që i përmendët përpara, ne kemi shumë, dhe vetë tani po i zbulojmë apo i rizbulojmë, po janë një gjendje të mjeruar, por pa diskutim edhe ato investime cilat bëjmë pjesë në fashën kryesore të turizmit shqiptar, që është deri tani më bregdeti. Po për më shumë detaje, dhe zonja Çela mund t'ju jap një informacion pak më detajuar.